shoh unë. Bloni, bloni dhe pak, bloni. Ti më je si një pikloti, ëngjëllate kush të solli, dhimbje shpirtit, ti u të të je, Do hapin syt. të të A do t'i shpim? Po. Mbledha krejt edhe krejt po. Ha? Mbledhin këtë cigare. Po. Ai gëzuar. Are gëzuar. A shtrihemi këtu me gjithë këpucë. Gëzuar, të paça. Hajde se s'kemi flejt, vetëm me mu s'ke flejt në herë. Po. Po. Hajde, shtriu, tamam. Do pim cigare? Cigare të shteri që i kanë. Ha? A i kanë gjë. Po i mora, ja mora dhe këto. Opa, komunikoj, se ajo s'ishte aty. Ajo është e kemi vonë ne aty. Ikën. Po s'kanë bërë ta ngrej kokën. Më ne jemi rahat këtu që ma bedi bodi me ja. Ule kokën Ester, ule, ule, se të pëlqati. Si më shenë sytë, Ajo më tul me kokën. Iku ajo. Po reagoj, po mu reagoj. Hajde këtu, le të knoj ai për ne. Po, mirë e ke. Knoj çik për ne, Anduel. Ti, për Frederiku dhe Erandin. Gëzuar. Riku, më vjen keq, po. Po musha ajo do derdhe, dhe e kupton ti? Po filloi me u derdh ajo, vaska. E, cigare pa kapim kreze. E do të s'kalojnë kreze. Po bravo, tash. Edhe kre cigare në zjarr. Më le me mu, se ty të kanë mu, të kanë krejt, kështu kështu të çmeni. Në mbesim pa frymë. Aty. Ti më je si një pikloti, ëngjëllate kush të solli. Ha, ka marrë alamet grupi për ty. Po. Ha? Zemre me E fal. shiko qa bëj për dashurinë. Oh, shpirtin. Oh, qa bëj për dashurinë që kemi për njëri tjetrin. Sa mirë. Faleminderit aga, sot në darkë jemi këtu. Po. Sot në darkë aga, ne jemi këtu. Ato do flejnë në divan, ose mos flejnë fare. Reagoj, reagoj, a shoh, reagoj. Po jo me shpirtin nuk reagon, le të rrim. E, ka ngel Riku më duket. Ha? Ka ngel Riku. Jeta ime vajtë që mbytet, se në zemrën tënde qytet. E ka pirë dashuri tënde, Shijohet më mishi ka më. dehur trup dhe më. Na fal aga se se kuptova lojën. Po tashi e kuptova, s'ka nevojë me borë muj fare. Opa. Se bëjmë vetë. E hoqën një. Dhimbje shpirtit, ti u trete je një yll që vlet në dete. Se ti E ul kokën aga. Kamera se kap se gjesh. Më vjen keq. Po më vjen brek, po. Dhimbje shpirtit, ti u trete je një yll që vlet në dete. A mama, do t'i zhveshin? Oh, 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 oh. Kanë marrë ngjyrë të kuqe Krushqit e Dardanit Ku e le shishe? Ha. Se lidhe? Po ju pri për para Shqipja Kastriotit E. Je. Kush tjetër është anej? Ha? Po kaloj nga Riku tash. Shpirti. Hajde, ule kokën, ule, ule. Do me thënë, kur më shohin, më reagojnë, ulin kokën ajo. Shtriu këtu po iki te Riku i çikun. Ja, po vetëm. Apo mos ta marrojmë shpejt. Kapelën. Jeta ime bajtë të mbytet, se në zemrën të me gjytet. E ka ti dashuri tënde, Vetëm një. më ka dhe unë tru dhe më. Ja u çizmet aty ke zjarri, s'ka ça bë. Opa, e pa, e pa, e pa, aga me bisht synit. Ikën, Ajo ka pa bërdhifën. 200 herë, po leje. Ku është ai? Ricchione. Ja. Ricchione, signor Ricco. Don Kikko. Paroj. Ngordhën dhe ata. E, jet. Me biber të kuq, u, qysh dalin, imagjino. Si natës hona, qaj me lotë më dhëmë zemra. Ngëm, Ha, ruje flin aty se mundet me të ra ndaj gace ndaj sen. se i heku. Se vim prapë. O Lena, Lena. A mundesh me nuk, shku deri në Nuk ple? ja vlen se po bjen Saçi, po bjen, shiko, ra Saçi nuk ja vlen zemra. Ku ra Saçi? Ja, ra. Seriozisht? Po, kështu që nuk ja Veç vlen. pak, veç pak, Sinqerisht. ma. Ah. Oh, Jo, jo, prit një minut. Ylli mos u dorëzo. Andrea, veç një minut ta qesë qëto edhe ta këshymë ato të anena o pjek. Hajde, Nene, Anena, mos jepi u pak dorëzo. duze. Bravo, qashtu. po na bjen Saçi më një. Qashtu s'ka lidhje. Se di se çfarë Se bën. era, mushe, era, mushe, era mushe. është, ro. Jo more po ky tubi po rrot. Bravo Ylli. Era është era. U, këqyr Andrea. Mashallah. Hajde se kemi gjë tjetër aty, ja hedh do hinë. Ë, Prit, prit, se A ja mund është hedh për mimja gjujt? A po e rrun? Se më dukesh si Riku. Se era i bjen. Kam një punë, do vi me njerë, rri këtu. Shkojmë te Riku. Me. Ma jep një... Prit. Po, Shkojmë ke Riku. Se ai na kupton. Pa. Riku i e flet me fantazmat, i njeh, se ka energji. Riku i afron fantazmat. Riku dhe kloni i saj. Ë, po, A ra Saçi? po. unë. Kështu çfarë po kam. Po. Harit. Le në tokë. Le në tokë se dhe të bjem. Jo, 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 jo. Nuk është preke. Unë prek paketën. Po, paketën prek. Kur prek paketën, nuk kam kontakt me Riku. Apo jo, Riku. Gëzuar të paqa. Opa, tundi kokën. I thash gëzuar të paqa, ja bëri kështu. Edhe unë Mia ka bën ka një dy. dorë. Gjasme tash i po bën një këngë në kokën e tij kështu, gjasme Gjasme tash me e veten vazhdon po bën. veprimin, domethënë. E dim, e dim që të kruen ato, e dim. E dim që të kruen Ma. ato, po mos i krush. Rua, se po vi me një. A kupton? Se je bo si ylli je bo, krun ato. E njeh yllin. Total. Total. Ato Nëse kanë mu- marru të gjithë. Nëse mu po më përzihet, tonë Shkodra është e vjallë me këtë humor. Nuk është humor, nuk është humor, Shkodra është e vjallë. nuk është Po humor. vjallë është, janë nalë rrugë, në për trotuare, në për shtëpi aty. Me qinë, me qa humori? Me kë humor? Me mua? Me ne? Opa, aga! Po komunikojnë për ne. E kuptut? Ike, u dogje edhe ti Riku. Mbaroj. Më i dështuar që mund. Hajde afër thuj, hajde afër. Ja. I kam thënë, mos bëj humor vlla. Hajde për bjera, hajde afër, bën kapacitetin. E ba me qesh. E more vesh, e hongër. Ai ka maru që në fillim, që me dorën e parë. Ba me qesh ylli. Ka maru që me të parën, e kupton. Ai ka maru kot merresh me atë. Ai ta futi tashi edhe ti ja fute vetes. Ti u more me humorin. E kupton? Ti nuk është humor. Nuk ja kujto ti se do jap show për ty unë këtu, si të qeshësh ti. Puna është të komunikosh. A be. Ha, si do. Si doli kjo? Hm. A ba të man? Ha. A ba të man? Do i qikë verë. Ha? Do apo? Sa? Do apo? Hajde. A do me? Po pse i ikën më burr? Po bëhet robi burr. Ha. E frika cak.